një mbrëmje të nderuar shikues. Protesta shqiptare i ka sfumuar që të gjitha. Ka sfumuar luftën në Ukrainë, ka sfumuar përplasjet në Partinë Demokratike për të vendosur leadershipin. Pra dy ngjarje shumë të rëndësishme politike, ushtarake, gjeopolitike. Protesta për çmimet. Filloi në fillim si një protest për çmimet e karburanteve, të cilat patën një rritje eksponenciale, pastaj është fokusuar edhe të çmimet e tjera. Në fakt, nëse çmimet e karburanteve sot në një farë mënyre janë ekuilibruar, janë bërë të pranushme me logjikën e ekonomisë së tregut, me sipas bursave, jo të pranushme për xhepin e shqiptarëve, ta themi, sepse neve jemi, le të themi, ndër më të varfrit e Europës, ja kalojmë vetëm Kosovës, Maqedonisë, do më thënë disa shteteve që nuk kanë asë 20-30 djetë jetë. Por, bota është globale, naftën nuk e prodhojmë vetë, ju vumë flakën rafinerive, puseve të gjitha mbarë, dhe jemi në dorë të çmimeve të bursës. Por, ndërkohë, është e pajustifikueshme që dëgjojmë që çmimi vajit të lulëdiellit, si që themi ne të lulëdiellit, ka vajtur 3500 lekë, që i thonë dyfishim, në mos më tepër. Pra, janë disa çmime të cilat janë rritur në mënyrë të pajustifikueshme. Gjithsesi, protesta deri tashti për fat, përveç disa ndikimeve, të paktën siç shikohet nga jashtë, të politikës, ka ruajtur ende një frymë qytetare, një frymë të njerëzve të cilët janë të revoltuar për atë çka ka ndodhur. Unë për të diskutuar sot rreth kësaj teme, por jo vetëm, kam dy veprimtarë civil. Njërin i cili në qovë se do ishte në përëndim, do quhej protestus profesionist, Erjon Kristo. Erjon, mirëmbrëma, mirëse. Mirëmbrëma, mirëse. Dhe gjithashtu avokatin Idahet Beqiri. Avokat, mirëmbrëma, mirëse. Mirëmbrëma, mirëse ju jetë. Atëhere, të bëra një prezantim pak që ma lejo, si miqë që jemi, si protestus profesionist. Ti revoltohesh me njëherë. Ndërko, e biseduam, ke një lloj frenimi. Je lodhur duke protestuar, e shikon që protesta në Shqipëri nuk ngjit, e shikon që sa do të protestosh, qeveria nuk reflekton, nuk reflekton të Berisha, nuk reflekton Rama. Ndërko, mua kjo protest nuk duke se ngjiti, se qimin e karburantit e ulli pak. Si e shikon ti këto si protest? Në radhë parë, unë i mbështes protestat, madje unë mbështes protestat e të gjitha lojeve, në kuptimin që i bëjnë mirë se janë vajosës i demokracisë, vajosin demokracinë, i japin një loj kuptimi, që fakt nuk e ka, por përshka këtë protestës e marin si kuptim, pra dikush mund të krenoj, përshumë krye ministri Rama mund të që shiko në vëndin tim, ka protesta, unë i lejoj ato, me gjithse gjatë natës pasaj areston ato kalamajt e vegjil, por gjithse si i shërbejnë, do me në një moment caktuar më duket si kur kjo protest i shërbejnë vetëm Ramës. Pra, i shërben Ramës për të dalë si një lider demokrat. Shiko, mo... E të ajo dha si provokim të shumë të mavësh. Kjo shumë e bugur, po... Shumë e bugur, do me thënë që... Jo, me këtë ideje që thua ti, ja, unë i lejoj dhe protestat, jam shumë demokrat, pra këtë dhe protestat. Por mirë, kjo është afsi e Ramës, se që ta këthej, se thonë ca e ndimoj tërmetin. Tërmeti fundosin gjithë qeverit, tjetër se propaganda e Ramës punon. Tani, është afsi e Ramës për të luajtur me politika me një term. Një term, lufta A, lufta B, lufta C, Rama nuk i ka qef gjërat komplekse. Nuk mere do të, për shumë, me 7 fronte në të një dënko, nuk e ka këta aftësi. Rama mere vetëm me një gjë në një ko. Pra do vetëm një politik me një krye fjalë, se më shumë me lodhin atë, nuk mba ndot. Edhe s'ka pse të lodhet njërë, se kush të detyroj të lodhet, për shumë. Me këte që është opozita. Naturisht, opozita nuk është vetëm kundër Ramës, opozita është dhe kundër opozitës, domethënë protesta është dhe kundër opozitës, po ta marrësh me po ta shikosh mirë, domethënë ka një lloj dalje të qytetarëve, pra kemi socialistë që i kanë parë me sytë e mi në protest. Kemi Berishan që i kanë parë me sytë e mi në protest, kemi Lulzimsa që i kanë parë me sytë, por pjesa më e madhe janë individ të cilët nuk janë të përfshirë në politikë. Ata që i themi grinë edhe. Gria. Pra ka shumë gria aty. Tani, ku e di unë që kjo politika, sepse kishte aty edhe ishin dhe një 100-200 freshista aty që kryonin një atmosferë duke bërzhur me duke eshu. Pra edhe Ramës i Leverdis e ka zakona që i qonë edhe të vetët në protest.
Do nëse, është më mirë, e kontrolon më mirë kërë është. Ja, është perfide kjo, jo, ja. Jo, së është perfide se ma than ustalarë, do me thonë, kam informacion që ishin një 150 freshista aty, që edhe mi treguan. Do shë janë me probleme me karburantin, në e këta, s'kan lekti në karburant makinë, s'kan vajtë të skuqin. Dhe gjë, në përgjithsi, militantët e partive kanë të ndaluar të mendojnë. Më thonë, nuk është kanë të ndaluar. Dhe kanë ndaluar dhe vetës, janë ndaluar edhe ata që janë më lartë. Dhe gjë, nuk ma mëndja që hynë të këtë. Kurse këta socialistët ndryshojnë në rilindorët, pra janë socialistë, nuk janë rilindas, pra kemi të vjetrit me i fjallë, ata që dikur kanë qenë pjesë e Partisë Socialistë. Qa bëra unë, natyrisht, kam qenë edhe në për studio televizive, duke komentuar edhe për protestën live, nërkoha që... Si duke kjo si protestën? Po, protestë e mirë, e bukur, unë e quajta një ditë bukur për shumë një natë ditët e protestës, madje protesta e të shtunës pasaj ishte një kulm proteste, do me thënë ka kapur nivellet e partive politike, do me thënë pra kur mblidhen ato që kanë një hall që u ka vajt litarin. Që organizohen me sistemet e tyre. Që ishte një protest shumë e bukur, kishte qytetari, kishte çdo gjë, përveç momentit kur policia pasaj fillon edhe ato metodat operacionale të saj, përdor trupa super speciale që përdoren për operacione super speciale, do me thënë për të treguar që këtu ka një gjë të tmerrshme në mbrapa, që këtu ka ardhur Putini dhe ka ndarë lek aty të sheshit Skënderbej, vetë me dorën e ti, në më duan të kryojnë një loj dhe atmosferet të tilë. Që ka një gjithë që po luet diçka. Me gjitha të ja hariti ides, në fillim protesta. Rama, po, hariti, që kohë të rëgu arogant. Hariti të uli që kundër Rama, se Rama ka frik në gjera që si kontrolon do të vetë. Ja uli që kundën. Sepse është rasti i tretë në 9 vjet qeverisë që unë e shikoj të shqetësuar ata. Ka disa ka qenë protesta e kursit e Kuksit, më falë, jo, studentëve. Iku frima fare. Kjo. Iku frima fare në Kuks. Ajo se atë se kontrollon të do të fare. Se i thënë erë një afer shumë të madhe, ajo, po ti dilte na duart. Dhe okay. ishte leku madh shumë. Por kurse ka qenë ka pasur disa protesta që i kanë krijuar probleme Ramës, edhe marshimi i naftëtarëve ka qenë probleme, edhe çështja e luftës kundër plerave, gjithë ato protesta që ka pasur disa protesta, po në 2-3 raste i ka ikë fryma, kështu që mezi ka marr frym. Po edhe kjo, domethënë ndryshoi atë qasje. Në fakt duhet ky edhe si kryeministër duhet kishte një qasje pak më njerëzore, pak më humane, domethënë se këtë i thotë jam lider musliman, jam kristian, nuk e di më edhe ç'a përkatësie fetare është se jo, e kemi parë lakuriq, po se kemi kuptuar që përkatësi e fetare ka? E jo, mos ka një diçka që nga një heramës edhe ja hedhin, sepse unë pash arogancën e balukut. Ja, ato janë meme të përgatitura ato. Nuk besoj, ajo arogancë e balukut. Jo. Qiko, Dani, pastaj këtë do një mori vetë situatën në dorë. Jam dakord që ajo s'du ta kishte thënë atë, edhe fjalit të tjera, ka thënë dhe broçkullat të tjera. Tjetër, broçkullat sa duash, është mirë. Jo, këta më duket... Ajo batut është një batut e para pëlqyer e Ramës. Shiko, sepse është një batut që ka qarkulluar në qeveri, nuk është era e parë që e thotë njëri atë. Jemi një moment që ministrat e ti janë në gjendje që s'është nevoja të flasë i Rama, se e din që do Rama. Provokon. Mirë po, mendoj që në momentin aktual, Rama, me qënë se ka 9 vjetë që e mban vetë one man show, nuk duhet të lejë më ministrat të dalin, nëse bëjnë gropat, asa herë që dalin. Po, pëse i kanë gomat e dopta, që është fajeti. Janë të shmësuar, nuk ditë të flasin. Dhe unë mendoj që më tepër kjo e balukut është në rangu. Ajo është një batut e pëlqyër, do bethëm, që a i ndezi njerëzit për keqë. Bëri gabim shumë me atë, s'duhet a thoshtë atë. Ajo është një ignorancë qeverisës e nivellit më të lartë. Ishte një soj si ajo mbretresha, që kur i thanë s'ka bukë, thale tanë do me thënë, një munges totale lidhje me realitetin. Pra nuk ka një lidhje me realitetet, do me thënë, dilni thot, bëni fitness. E këpëton, kjo ishte zgjidhja e qeveris, do me thënë. Dhe pas taj, për 2-3 dit, doli dhe thasë, jam arogant, nuk jam arogant. Ajo ishte... Së qarojë, sa duar që si arogant, nuk e së qarojnë do të më. E kam duku rama. Sepse, do me thënë, thotë, si jam arogant, dhe thotë, po tjetë për mua, protestoni 4 dit, 4 muaj, 4 vjet, të aty rini. E kupton? Kjo është arogancë. Kjo është arogancë. Arogancë tjetër do t'ja vede një tjetër. Aroganca tjetër është, i thiri ato karburante gjindë, që unë se di pëse thiri a shumë, se vetëm një është aty, nuk e di pëse thiri a shumë. Jo, jam të sa, se jam interesuar për këtë punë. Një 80%. Në të tjerët janë kodë. Një përcakton qmimet. Nuk është tamam, ashtu po nese. Nese.
Mund mos jetë, mos të bëhemi specialist nafte. Kot, por mënyra se si foli me ata, e para është një mënyrë ekstra ligjore. Këtu po të doj ideja e letë ndryrë, do me dhe në direkt. Një mënyrë ekstra ligjore njërë. E dyta, do sekuestroj shteti, asetet tuaja. Unë nuk e di, do me dhe në këto, këj gripi është kineza, po është koreano verjor, këj është kalon këtu. Nuk e di, do me nga u vjen kjo frima. Krat karburanteve mund të kenë gjunahe, por mënyra se si sillet qeveria ndaj tyre ishte katastrofë, ishte rrugaçëri, nuk e di domethënë. Ata janë për tu ndëshkuar, ka institucione, konkurenca, ka institucione më njerëz që marrin rrogën fare. S'ke punë fare. Institucioni i konkurrencës, bordi i karburanteve. Ka ligje, më ka shteti. Ke nevojë fare të japësh këtë lloj show. Shteti është i orientuar, pra ka një, domethënë dikush ai që e ka programuar, ka i ka dhënë një format të pranushëm shtetit. Jo, është edhe kjo puna që ne i vëmë ministra pa e ditur për çfarë janë këto programet e shtetit, ë? Sepse një ministër me eksperiencë mbledh bordin, mbledh autoritetin. E ka me sekonda, me sekonda. Dhe që ligji lejon, pra ligji lejon ndryrjen e shtetit. Por nuk lejon arrogancën e komunikimit. Kjo është vërtet. Domethënë ti mund të ndryrysh, bën një akt normativ etj etj, pra domethënë mund ta bëj ai. Por i thret ata njerëzit edhe i trajton ata si kur janë në kam përqendrimi. Më kujton filmin Lista e Shlinderit. Më thënë që e cakton të ajdo, më thënë, si ta thoshe mirë, si ta thoshe keq, e kujton, njësoj do vrisje, do vriteshe. Pfare, do më thënë, si kur ishte këj komandanti kampit. Shu që, kjo është aroganca. Se të thua në njerë që, ndoshta ata që ka referotull nuk ja shpjegojnë. Nuk ja shpjegojnë se që është aroganca, por a e mëson duke u përbalur. Kë përbalur me publikun dhe kjo është marshin djetëra, sa dhe tërbë thoshin u zbyth rama, dhe me dhe. Shikon, mos haron një gjithë që këtu edhe kur dalin me publikun, panelet janë të orientuar, ti e di shumë. I të panelet nuk përshqetson, ma më shqetson kjo apsira e lirisë njërzore që u kryua aty në shesh. Po pati një situasht, një pranver arabe balkanike, letë themi. Avokat, ju e si ju duk protesta? Juve, unë e di që jeni institucional, nuk para të pëlqenë këto. Jo, problemi është... Protestat i pëlqenë ati? Problemi është këtu. Ne, në fakt, jemi një shoqëri e pa emancipuar. Edhe duke qenë një shoqëri e pa emancipuar, neve nuk kemi përveç forcave politike, nuk kemi forcat tjera, të cilat vinë edhe nga shoqëria e fuqishme civile, por sidomos nga bota akademike, intelektuale, të cilët në situatat tila din si ta menagjojnë mendimin e tyre, si ta menagjojnë edhe vetë situatën dhe si ta orientojnë faktikisht edhe opinionin shoqëror për të bërë gjenet duhur në kohën e duhur. Shikon, avokat, kemi një protestë e cila nuk kaloj asë në dhunë, nuk mund të akuzohet për... Në qofë se do themi që ka pasur manifestus profesionist, po ka pasur, por si profesionist që ishi nuk ishi mitingash. Ta vazhdoj, aty nuk duat të marrë, të them që pse dualen protest, në asim mënyrë. Por them që në një situatë tjilë, pra, duhet këtë një loj, do më thënë një loj orientimi për ta orientuar ti shoqerin të ende, për ta orientuar fundit kombin të ende. Sepse në situata, këto situata vinë jashtë zakonisht rallë, shumë rallë. Kur nuk e kishim imaginuar ne, që do të ishim në pragun e luftës të tretë botërore, ose që jemi në luftën e tretë botërore ekonomike, po ushtarake është vetëm Rusi, Ukrajinë. Dhe kur nuk do në shkonde në mend që një pushtu siri të bënd të ate që berja Adolf Hitleri kaq vjetë më parë me viktimat jashtë zakonshme që nga dridhët mishë kur shikojmë ato filma po kur shikojmë kampet e përqendrimit e tjera mera dhe nga që nga përsëritet një situatë e tjilë. Dhe në një situatë tjilë kur qeshtja eshë, do më thënë, kaq dramatike, unë këtu them që orientohet kombi, orientohen të gjitha këto organizatat jo qeveritare, shoqëria civile, intelektualit e tjera, edhe marrin situatë në dorë në aspektin që e nxisin edhe politikën, dhe politikat e këne du ishë nëzitur duke filluar nga pozita në radhë parë, qeveria duhet ishte ajo që e në përmjet Parti Socialiste të organizonte në gjithë vendin protestat të fuqishme
kundër luftës së padrejtë, kundër luftës pushtuese që po bëhet faktikisht kundër Ukrainës, dhe që një kombi tërë të ngrihesh pro Ukrainës, pro lirisë, pro pamarsisë të tjera. Sa edhe perëndim në këtë drejtë. Një UB. Në këtë drejtë. Jo, edhe në perëndim, nuk është asnjë. Në këtë drejtë. Jo, jo, perëndim po shpejt gjithandaj po në vetë Rusin, kur në Rusi vetë po ka pasur. Është shkaku i luftës, domethënë është ajo që po e bën luftën dhe këtë 8000 ca që burgosen se i marrin në protesta i fuzin në burg. Edhe pranon një gjë të tillë, atëherë në një situatë të tillë themun ne këtë këtë duhet të krijojmë në radhë parë. Ta krijonim një situatë të tillë. Puni prishtë e Rusisë kjo. Domethënë dhe kjo njëherë orienton ty si kom, si popull, që je kundër luftrave të tilla, një, që je mbështetës i fuqishëm, do më thënë i NATO, sepse i ke borgje. E kemi bërë atë, në rrë. Po nuk betë thjesha me fjallë dhe me një atje në këshinë në sigurimit se u bëke një deklarat. Betë edhe në sheshe, betë edhe në rrugë, betë edhe në gjitha këto. Protesta në mbrojtje të Ukrajinës ka qenë me e madhe se protesta në mbrojtje të jetës e shqiptarve. U bëmë në Tiranë këtu. Po lera se pamë se ishim edhe vetë aty në shqip, pamë në shqip, protestë. Mirë, aqë kemi takatin e të mbi në granatë. Tani unë po të them që kur vdiqin shqiptarët e Maqedonisë, ishin 20 herë më pak njerës se sa protesta për Ukrajinën. Tani kur vdesin shqiptarët, nuk pyet njeri. Kur vdesin Ukrajinë, kështë njerë. Kjo e para, do më thënë, këtu e kam atë kryesoren, këtu e kam që t'jemi të orientuar në radhë parë, dhe në rast se ne, do më thënë, kur vjen problemi, kjo është madhorja. Kjo është teza e Ramës. Kjo është madhorja. Që s'duhet të këshim protestuar në kohë lufte. Jo, jo, teza e Ramës. Unë s'mere me diotjet di që unë nuk jam asë i Ramës. Edhe nuk e kam... Unë po të ngacmoj më temër se e di që si e. Po po them që... Dhe ta them, do më thënë, edhe pse. Dionë dhe ta them edhe tjera. Kurse në një situatë t'ilë, nuk është problemi se është tezë e Ramës, po e pati Rama, të thotë Rama, që në një situatë t'ilë, kur atje bëhet luftë, kur vritet e tjera bëhen, dhe ne tani, do më thënë, t'i japim madhështin asaj që na u rrit një çmim ne, në rritjen e çmimit edhe të karburantit apo edhe të vajit e tjera me radhë. Po këtë bëri Rama. Ne duhet, po pikrisht, ne duhet ta gjejmë, ne duhet ta gjejmë. Rama i rriti çmimet, personalisht. Po, edhe njëherë po. Personalisht Rama i rriti çmimet. Po mirë, nuk e di tani personalisht. Po e ta themu personalisht, sepse Rama fiton nga çdo çmim i rritur. Fiton 20%, fiton taksa, fiton gjëra, çdo çmim i rritur i për. Po mirë, më mirë ti. Si pas jush është kështu, unë them nuk ka interes edhe nuk është aji, se aji atere që nga kështu, do më thënë, gjogleri gjithë botës dhe me një televizur të gishit i shdo gjendur shoka, shdo gjehu beka, por nuk është e vërtet kjo gjendur, se jemi ka një vdekur e tjertë tani, një kombiter nuk është kaqë, pas ka vdekur dhe një të shkallë. Kështu që në këtë drejtim, them unë, ne, do më thënë, duhet ta orientojmë edhe publikun tonë, edhe protestusit tanë duhet i orientojmë në që aspekt? Në aspektin që gjendet mënyra që të mos fumoj e para me këtë të dytën. Kur kjo e dyta, betë kjo primare, kurse e para harrohet lufta, harrohet pushtimi, harrohet kja jo po e sjellë, po sjellë pasojat jashtë zakonshme, gjithë botës. Atëherë, në këtë drejtim... Po që roli kemi ne në këtë luftë? Po shdo kombë bëndë detyrën e vetë, ajë se e ke rolin, ajë do besh. Edhe në një fshatë për shemë, familia me humbër mund tjetë, po aji i zoti shpisë atje pa shkollë, pa gje, bëndë vetën, shdo njëri bëndë vetën. Ne mund të presim Ukrajinë. Në këta aspekt, do më thënë, bëndë vetën, themine. Letë, njëse i presim Ukrajinë. Shtu që lufta eshte pranishme. Ne tani duhet të dim të pozicionohemi, të japim ate që i takon luftës dhe pastaja, të kapin problemet e tjera dhe problemet e tjera kapin ka shumë mënyra. Edhe protesta është njëra nga ato. Po kur bën nga më të fuqishme të të parat, pra ajo që thashë në fillim mund që të ngrish një kombiter në mbështetet sa i lufte, atëre protestet e tjera bën, po bën edhe të orientuara sakt. Nuk bën thjesht politike. Ne po i bën politike. Se ne vim atë i themi, Rama ik. Po kjo është protesta, por Rama iku në djoba se e thot luni kje. Jo, do kalujem e rëta jo pikë. Do kalujem e rëta jo pikë. Unë duha të thot, falë, të mbarova. Unë duha të them këtë gje, që ti them, do më thënë, opinionit, apo kur dalë atje në protest, ti them, more zotri, ti që e ngritë e shmimin e naftës.
Sa muaj ke ti që s'po mirë naftë, po i ke ato depat e mbushura plot. Ato depat janë të mbushura plot dhe që i ke marrë me çmimi shumë të ulët. Se bëri Rama në fillim. Të lutem. Po se bëri. Sa kohë mundet këto që të konsumohen të gjitha këto? Sa kohë duhen tyja? Jo, jo. Këto se bëri Rama fare këtë. Po duhet ta bëjnë gjë tillë të mos se bëri. Ka një diçka. E bëri më mbrapa. E bëri pas protestës. Tu pastaj ne nuk kanë folur. Flasemi me manipulatorët, këtu do të flasim me xhambazë. Këtu do të flasim me ato që gjejnë shesh edhe bëjnë për shesh situatën. Ku fillon arsyetimi? Një lloj se ai në kohën e luftës që rrinte çmimin e grurit dhe njëso jam me ty. Po Rama se bëri, Rama tha kështu. Tha çpun kam unë tha. Me gjëra të duhet dhe doli që kishte punë. Nuk po flasim unë po ja pra kjo ishte kjo po flasim për mënyrën se si ne se dorën njerëzit në shesh. Pastaj njerëzit dorën se u shpift dhe tha Rama ik, jo se për të bërë qefin Berishës, po tha Rama ik se s'po qeveris. Po kjo ishte problem. Do t'ja humbasim vlerën protestave, nuk do t'ja humbasim, nuk do t'i bëjmë protestat një lloj siç kemi bërë 30 vjet. E s'kemi marrë asnjë lloj efektiviteti prej tyre. Dhe në fund të tyre kemi dal, domethënë 50-50, ka fituar më disa protesta, se sa ka fituar protesta. Edhe kjo është vërtet. Këtu them, po disa protesta kanë dhënë rezultate, që të jemi të sinqertë. Lajmi mirë harohet, këtu është problemi. Mirë, lajmi mirë, po ka disa protesta që kanë dhënë rezultate. 1. Protesta naftarëve, atëre që erdhën nga Zharza. Po. U ngrit në parlament, mori vendime ai. Protesta e plerave. Po çfarë vendime? Po mirë mori, po një sekondë tani protesta për çfarë? Protesta, ja për çfarë bëhet protesta? Unë protesta do bën me libër. Protesta e dip çfarë protesta duhet bëjmë neve? Ne na erdhi një situatë e tillë. Unë protest i them asaj që ngrihemi të gjithë edhe themi kush na i mori ne 2 milion ton naftë edhe jam dakord, jam dakord, doli edhe kjo. Sot, doli. Edhe sot rafinerinë e Ballsit i mbyllë. Rafinerinë e naftës së Fier e mbyllë. Po, po, edhe çojë për skrap, rafinerinë së Rrit do çojë për skrap. Jam me ty. Rafinerinë ku çon se çojë për skrap. Kush e bëri këto krime? Jam me ty. Edhe kundër këtyre duhet të ngrihemi ne. Po janë ngritur aq fort. Janë ngritur. Jo, s'jemi ngritur. Janë ngritur pra. Po nuk kemi ngritur. Po kjo është pyetja, se pyetja që është thënë, kush ka naftën jon? Po të ngrihemi. Ku ne skemi marrim prodhoi 1 milion dhe marrim 650.000. Edhe një herë, po të ngrihemi ne, po të ngrihemi. Ja pra u ngritën. Një ngritje e tillë çon deri dhe në akuzë, ngritje akuzash. Ata që e shitën për skrap, ai që bën për skrap, ai do të në burg. Rama, Rama është krye. Rama është krye të shtetit. Unë s'ka fuqi vetëm atë. Po nuk është problemi se është Rama kryeshtet, po prandaj ta detyrojmë Ramën, ta detyrojmë themu në Ramën, që të vëjë tek ai që e sabotoi dhe e çoi deri këtu sa ndaj shiti natën për jam qeni. Ato janë. Edhe tani se marrim dot. Shoqëri e aksionerëve. Ta detyrojmë. Ta falimentuar ai s'ka ku gjën as popullat. Jo, jo, nuk. Taçi s'ka ku gjën as popullat tani. Po s'është problemi taçi vetë taçi deri. Taçi ka bërë grop. Po kush e ka bërë? Sali Berisha që bëri. Atë Sali Berisha s'po vetëm. Po do ta gjesh se s'u. Ja ku e ke gjën popullat. Të vej ose të pëndon njëri Berishën. Po prandaj po them. Atëre uzinë. Po skrapin, kush e bëri pas saj? Po skrapin, kush e bëri? Po skrapin. Po Berisha bëri. Po e bëri Rama. Kush e bëri? Se ka 9 vjet Rama tash, mos ja lëm. O ta kishe për çuvitin e parë, do thoshte kjo nuk bën, edhe çoj për skrap. Po jo vitin e 9 tani mos hoqë për skrap. Po se bëri ti ashtu edhe. Derisa edhe për dhjam qenje, deri tani i mban me rroka shteti. E kanë kërkuar. Mban me rroka shteti një kontare. Shumë shqiptar po e kërkojnë këto ditë. Jemi këto ditë. Jemi në vend. Doli Rama tha nafta shqiptare tha ka squfur tha. Ndërkohë që është njësoj si gjithë naftrat e tjera. Njësoj si nafta irakiane, jo, si nafta kanadese. Ka squfur, ky është një problem i vjetër. Po ama nga kjo naft është provuar dhe karburant për avion dhe benzina. Përveç asaj, po ne para 10 vjetësh a mbushtim, do thotë në karburant e do naft ballçi apo në për karburante ka qenë. Huaj, po. Në për karburante ka qenë. Problemi është që edhe Rama, nëse thotë është ka karburë ja, shumë dhe ka këto e të tjera, edhe ai është në të njëjtën linjë me Berishën. Edhe ai do të jetë si bashkëpunëtor i Berishës në rast se ka. E kaloj. Domethënë ka bërë veprime të natyrës që e çoi deri në këtë një gjë që themi dajeti. Sigurisht do të kërkojmë edhe për të tjera. I dajet, ti mos kërko që vetëm populli ti përshtatet gjendjes së luftës. Ndërkohë pjesa oligarkisë pjesa atyre që detyroi oligarkinë detyron popullin. Po ja pra detyroi. Po populli është orientuar. Orientuar. Edhe orientimi i popullit ja i vuri në rresh oligarkët. Ora kush e çoi? Oj da jetë. Qeveria Putini vuri në rresh oligarkët i bëri të kërcenin me një këmbë, çfarë thotë? Ju po ju sekuestrojnë jahtet edhe porin gati tu aty në një këmbë porin kur shkojnë në mbledhje. Qeveria do të bëjë gjëma. Qeveria po.
qeveria po, po qeveria e Putinit, me atë potencial që ka ai ushtarake, e tjera me radhë dhe që ka... Ka të thamë shmen bomba atomike dhe thotë u bej. Jo, jo, po do ta përdori për oligarkët ai. Po do ta përdori. Mirë, po ka fuqi. Fuqinë e Putinit vos e çon shumë fuqia e Jonit. Ka ky Joni më shumë fuqi Tonit. Doli Belinda dhe i tha atyre, tha, doni të unë i qmimin, tha, apo të vinë atyat të djegin, tha, së këtu është, kështë arogancë totale, të vinë atyat të djegin, tha, karburantet. Fuqin mund t'a ketë faktikisht ky, po ky s'ka ekonomi. Ke një problem të madh. Se ti ke ministra që janë të deleguar të oligarkëve. Ktu është problemi. Përveç asaj, që janë me emra. Ktu është problemi i madh. Kemë emra ministra që janë në po protesta nuk po protesta s'po i prek këta. Kjo është e keq. Jo, po i prek. Protesta nuk po i prek këta. Tani, në kulmin e luftës, në kulmin protesta, protesta e degeneron politika. Të jemi të sinqertë. Fut hundët politika, edhe nxjerrat po një fëmijë, një vajzë atje, e fillon ajo, edhe shkon kryeministri, edhe tjerat degenerojnë. Asnjë s'është prasë. Atëherë, një situatë të tillë, po ti duhet ta ruash protestën e pastër, ta ruash qytetare. Pse mo çfarë është protesta e pruvet? Çfarë është protesta? Ata vetëm të dalin të spërkatur me alkool. Po se është problemi, është një protestë. Unë nuk them që nuk është qytetare. Deri në momentin që filloi me kërkesa politike Rama I, pa e mund të jetë. Jo, saja është Rama I kësh refren, kupton? Po pra, se ju është mësuar goja. Nuk Qa kërkese politike ka bërë? Qa kërkese politike ka bërë protesta? Protesta tha do ndërysh, apo të eqim fare? Qa, shumë mirë tha. Shumë bukur. Tani po të bëj një pyetje i dajet. Pra një eksponendve të PD dhe të LSI-s aty. Edhe që të kërë aty janë rama fyre. Po pse ata si janë qytetarë të Republikës e kanë ndaluar protestojnë? Jo, të ndrojnë makinë në gare në zhrogar të marim të sajnë duhet të jenë ata? Pse duhet të jenë ata? Një me ata e kemi. A i vjen të proteston, kur ti e a i personi ki mua ma more uzinë dhe naftës se ma qove për strafë. Kur ti e a i ki 2 milion tonë dhe naftës ja dhe oligarkut huaj. Edhe nuk e ka mund të pasuri komptare. Kur ti vajtë dhe thej që këta bunker, thë ti, janë turp i Shqipërisë e tjera me radhë, kur Alia Izetbegović, kur hipin avion edhe i vritëshin atje me qindra musliman në Bosnje, tha, mirë populli im, tha, ah, ti kisha do të qereku në këtë bunkerve, edhe dija unë si do luftonja e tjera. Kurse ti krimineli luftës i sotme, Berishe ke emri ti shkatërove, edhe pikrish në atë moment i theki mina të avin. Mirë, Berishe ka fajnë për të gjitha. Atere, të tëra këto, për këto duhet protestojmë. I dajet. Sepse, këta në këta ndisën në këtë fajnë. Po në Dubaj, qa ke që shko në Dubaj ti? Në Dubaj, pse shkon në kulmin e luftës ti? Mirë, dakor. Në kulmin e luftës, pse shkon të Varavingo në për Dubaj? Meru me Varavingo të avionë, po me këto më nuk kanë këto se mësore. Po ja pra kjo është mësoria, lufta është vetëm për mua, për ty jo, për ty që ka, ore ku ndanë? Ju meru me thashe theme. E, ma e me qikata kamerat, ma e me qikata. Ishte si a i njeri, ishte si a i njeri, do të them të tani se se bajdo. Po kujdim në përqar i ku, ishte si a i njeri që për herë të parë i ra një pjesë mish elefanti në konserv. Kure api ishte bosh, se kishte rënë bira e asaj. Tani, a ka mundësi, ne të nga bjeri gjithmonë bira, edhe këtyre të bjeri gjithmonë me emira, tani se s'ka kuptim. Lufta është edhe për ty dhe për mua. Po, në qofë se mua, do më thuash, po të ambash qmimin se s'kemi që atë bëjmë, po shtrëngoj edhe qitë fitë gripin e mua. Unë po të them qmimet e shturpi botës, qmimet po, ja, pra, tani, të mu për tre Çmimi karburant. Maqedonia e bëri. Nuk duhet të ngrihet. Maqedonia e bëri. Edhe kjo që thotë e ulëm. Çe para një muaji. Do të ngrihesh, kur nuk do të ngrihesh. Pra kjo është qeverisja tani, se qeverisja çfarë është? Lëkundu me karfica na 600 euro edhe me karfica na 500 euro. Kjo është qeverisja. Problemi është që këto gjëra, domethënë kjo opozitë është opozitë e vogël. Kjo opozitë është opozitë e nazave. Është vetëm opozitë. Orave, nuk është vetëm opozitë. Pasurit kombëtare nuk janë ora edhe unaza edhe njerëzit prandaj edhe dolën rrugë u ka ardhur më shumë edhe nga opozita ora. Edhe nga opozita. Po edhe nga opozita u ka ardhur se kur shkoi këta të opozitës me rendxha 100.000 euro. E me gëzof nga 10.000 euro, pa tjetër që u vjenë majtë mundës, nësë ata që ishin aty. Ishin njerës të... Po pra, ishin njerës... Atër do them dritant më lejo vetëm një gjë. Nuk, mos e thuaj, mos e lëve në opozita. Se edhe pozita, kur dalin ato femrat... Ti, ore, një minut, ti më beson mua që unë kishte dal një e pozitës aty edhe po flise, dhe nuk e njoha ishte ribëre gjitha me operacione plastike. Po a vashë tani se dhe kjo ishte e pozitës. Se, dakord, ka faj e opozita.
Po edhe pozita e ribëre gjitha me operacione plastike, të thot ajo dile dobësoju, ndërkohë për vete nuk është dobësuar duke blerë cigaret me këtë duke e. E pra. Këtë drejtë shumë edhe këtu jam unë. Da e rapofen të ashtë, mos jalëm atyre që dolin, ata që dolin. Jam 100% me ju, jam 100% me ju, se këtu shë rushi rushin e piqet. Këtu, kur janë opozit, janë ndryshe, kur vinë pozit, për një lojsh që ata të parët. Jo, janë ndryshe më, janë për njësoj. Janë për njësoj. Opozita e sotme mendoj që mos i binte standarti jetesës asë një gram nëndjet opozit. Unë ishom me Range Rovera, me shofer, se si paguen ata e... Ata e tim, po se si paguen po me pasurit kontale, po financiare, po financiare, tenderat e komanduar si merë do të veti me konkurenci, e dikush. Dritan, do të tregoj një se më bërë pyetjen e parë, dhe the që qa ke ti. E para nuk doja të dilja në protestë, zdoja, nuk doja. Sepse thash, bol kam dalë, kam 20 vjetë që dalë, protestoj, i kam me letra, me foto, me gjitha letë që flasin njerëzit kotë. Nuk dalë, thash, në qofë se nuk del a ish ka halë. Pra nuk do dalë të flasë për atë që ka halë, në rrasë se a ish ka halë nuk firë për vetën e vetë. Dite pare protestës, në ditën e dy të protestës, kanë qënë, shoqata e të verbërve. Pensionistët, shoqata e njerëzve që janë me karoca, këto paraplegjikët, tetraplegjikët, pra këto që janë me aftësitë veçanta. Kur dolën këta, pra kur doli njeriu me karocë vajti në protest, unë thash, ka ardhë momenti të shkoj dhe unë protest. Sepse tani, nuk, se Rama ka kap një tem të burdo, ata që e thëmë me X5-a, se ai nuk e thot për njerëzit inteligentë. A i e thot për të tjerët, në bush mëndje njerëzve... E thot për atë që është në periferi, që nuk është prezent aty. Thot janë me iPhone, a thot e kupton, në qovë se janë me iPhone, a shqiptar, a jo iPhone është... Nuk ti kanë vjedhur, nuk ja kanë vjedhë njerëve, kanë bërë me lekët e tyre, e kupton, po ti që i ke bërë me lekët tona, ti në shpjego pse ke një drita atje në 9.000 euro, këtu në shpjego atine, e kupton, pra këto si shpjegon aj. Atër, kur doli qytetari, i thjesht, dhe protestoj, unë isha në kratë të ti, isha aty, familjarisht, jo vetëm, familjarisht, jo vetëm, sepse protesta përket familjeve. E dipë se nuk kanë dukë protesta të të gneve në këtë vendin tonë. Kjo pati, po pati, po pati. Uli nga 2800 e qoj 2017. Po do mëzdore, ndjem të gjithëve, se unë bajta tjepë në kërë prandi. Pasi, unë mendoj që në që duhet të vazhdoj, duhet të vazhdoj një qikë përqymjet e ushqimeve. Do vazhdoj. Dhe nuk po them për grunin edhe për mielin, sepse por të pak të në të ruan, tani të shkoj vaj me dy fish të çmimit është një çmim. Dritan, shko qa po ndodh tani që këtu ka një gjithë të vërtetë, në një të vërtetë, që qa po ndodh tani në protest? Tani ka dalë koncepti që aji që merë pjesë në protest duhet shanë në robë shpije. E kupton qa po ndodh? Pra, aji që bën protestën, atere pse ndodh? Akuzohet... Po, pse ndodh kjo? Si pse ndodh? Ja pse ndodh kjo, ta themu. Pse ndodh? Kjo ndodh që të dekurajohet protesta. Të dekurajohet protesta. Me 5 fjallë. Mos dilni se shiko kushe është aty? Sepse në këtë vend tash, të gjitha lojt e protestave që zhvillohen, duke qenë që fut hundët politika, qoftë edhe indirekt, qoftë edhe në mënyrë nga më të fshetat, dhe që ti nuk e mendon fare, po thua më të panvaru se kjo nuk ka, po aji panvaru rjesh i varu prej gjuhe, dhe aji gjithë natën ka qenë të këtjetër kush, ka qenë dhe Berishat e Ilir Meta, i ka marë porosit e tje dhe pasaj vete fletat një protest, të lutem të mbaroj, të mbaroj. Po pse më shumë njërë le t'i marim? Po si më qanë dhe me thënë? O, zotri, të mbaroj, dakor. Dhe në një situatë t'il, në një situatë t'il, këta njerës atje që dalin në protest, gjua e tyre, është një gju që nuk pajtohet me protestën e poplit, e publikut. Pse? Sepse unë duat dalë të protestoj, po kur unë shikoj që gjua e tyre është gjua e opozitës, është gjua e bashës, është gjua e atit, ju përshemë, personalisht, ju gjithmonë tje nuk të beson njeri, po të thuashin gje për Edi Ramën. Pse? Atë puke, ti gjithmonë fletë kundër Edi Ramës. Pra po u krijua... Jo, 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 së shë vërtet. Kanë folur kundër Edi Ramës, vetëm kur kanë marë pushtetit. Kur unë të them tyja,
që ti je nga më ka marr pushtetin, kur ka marr dhe kanë folur kundër Tiranës vetëm për abuzimet që kanë bërë. Ore po ai është, ore tani më vjen keq. Ai, ore se tani se mos të bëjmë çesha rakot. Ta mbaroj. Ka 9 vjet pushtet po bu. Ta mbaroj. Se kanë bërë protesta edhe në kohën e Berishës, i kanë me letra. Mos u nxito. I kanë me letra bu, i kanë me video. Edhe me foto. Edhe me foto. Mos u nxito. Ç'është kjo më bëj? Mos u nxito. Mos kam dhënë asnjë fjalë kundër asaj, kanë folur kundër arrogancës rande. Dakor. Mos u nxito. Është arrogant bu. Ta mbaroj. Është arrogant bu. Erioni. Është arrogant bu. Po ja them unë vetë, po ja them unë, mos ma thuaj ti ja. Është arrogant bu. Po një minutë bu. Çfarë ka thënë? Erioni hyn te protestuesit elegant. Nuk merret. Po pikërisht e po them kur ja them këtë them. Kur ja them Erionit, them pajalli çfarë mund të them për të tjerë që na. Po çfarë faj kam unë që për ditë skandale? Unë kam fajin. Kur ky them, kur ky është stigmatizuar dhe dihet, po foli Erioni, po do flasi kundër Ramës. Është mendohet kështu, që është kulmi intelektualit. Është kulmi intelektualit. Është kulmi i mendjes së kuajtorit. Qeveria goditet i satirës nga natyra është. Po pikërisht, pikërisht. Po qeveria goditet pra, këtë do të dasë lulin. Kur ky kuptohet i till, vajalli pastaj. Lulin e ka goditur Zoti. Vajalli çfarë mund të bë? Vajalli çfarë mund të thuash pastaj? Edhe një momente. Vajalli kot më bëni zhurmuse. Ha mirë, haj. Vajalli pastaj çfarë mund të mendohet kur tek ty krijohet ky perceptim? Vajalli çfarë mund të mendohet për ata të tjerë që marrin mikrofonin dhe që din të gjithë? Po shumë mirë, dhe që mënyra se si flasin. Po shumë mirë, mos kam se të bëjnë dashuri me Ramën më burr. Po dalë. Po s'kam se të shfaqin dashuri liderit. Po si po s'mi qas mua në protest, më largove mua. Hajde bëjmë bashkore më njan. Më largove mua. Edhe unë të cekish. Ti në shi protestën e ke vitur për Saliun e për Ilirmetën, dil. Bashkorishë në fushat të cekish. Sa të mundesh. Unë them më merr dhe mua në protest. Dhe që të më marrësh mua në protest, gjua jote mua nuk më merr. Se unë kam frikë nga gjua jote. Se di që ti je kundër Ramës. Unë them Rama duhet ta ndrejë këtë punë dhe unë dal kundër Ramës, kam ulëritur unë. Kam marr mikrofonin në dorë, ja të lutem. Për çështjen e detit. Për Vjosën, për detin. Avajta për Vjosën te kryeministria, çai thash. Po bashkë. Në rast se do po bashkë po. Po ta po të bësh ti gjej, thash ai populli mallakastër, thash ka marr ka bërë një betim. Ka thënë me sfurqe, me lopata, me kazma, me dita do luftoj kundër teje. Dhe Vjosën do ta lën. Po kështu e thash unë. Po Ilirmeta më burr. E thash unë, e thash. Po flet Ilirmeta. Po ja pra. Fola. Po si Ilirmeta nuk fola për votat. Nuk fola për të vjedhur vota, nuk fola për të mbajtur vilat e asaj. Po pse kush foli për vilat? Lazizet. Fola për Vjosën, për lufin e Vjosës. Po pra po them se ka për çmimet e kujt po flitet? Pra, në këtë aspekt. Për çmimet e Dubai? Për çmimet e makaronave që do ham nesër. Në këtë aspekt. Po makarona hati ha dhe un. Mos më largo mua në protesta. Hapim rrugën mua, se jam më shumë. Jemi 60-70% e popullit që e përkrajnë dhe votuar për Ramën. Atëre drejsa, po shikojnë element të thjesht dhe vetëm të opozitës. Dhe kur shikojnë element të opozitës... Jo, si që vërtet fa. Kus Floris ka qenë element kam. Historikisht Marin Mema, Flori e tjerës kanë qenë fare me opozitën. Historikisht. Po çfarë do të thonë? Po mirë, më mirë, po nuk. Po pse po çan dalin në protesta? O Rama, të keshën vre dorë në zemra, o mam, çiko po çan. Ose lëre cigare. Po protesta do ta bësh apo do pirdhesh orë? Ka qenë protesta, për çfarë më kujton ti? Po pse po pse? Po pse më çan ti bëj monumente këtyre ne? Monumente do të bëjmë këtyre që na qeverisë me karfica na 600 euro. Po efektivitet. Po çfarë më thon fare skaj? Po skemo. Po vjen votën orë. Po ulëm. Po vjen votën orë, ti çam thua mua? O zotri, sa njerëz kanë protestuar? Ti më thua, s'ka rëndësi. Sa njerëz kanë sot protestuar? Ore, rëndësi ka që un blodha ti po gon gjë. Ti them un aman, kjo ta mbush ty sheshin nga Skënderbeu e deri tek universiteti dhe e ke mizlisi. Po ishte të shtunën mizlisi ishte. Prandaj mos u fut. Po ishte të shtunën mizlisi. Mos u fut frym. Ishte të shtunën e protestës popullore. Të shtunën mo ishte mizlisi. Dhe jo të politikanë dhe jo të nxjerrësh gështenjat me duart e tjerëve. Lere këtë punë. Ore, në qëpë se ka gështënja për të nëzirë, të nëzirë në burë. Edhe Meta, edhe Berisha, ore, nuk u bënd dërman Putini, nuk u bënd do dërman Putini. Shirë, nuk gratës tyre. Sa mi që i tiri këto, po që ulen i... Do më zdo. Ishte ulen Putini, Berisha dhe ti, të tre, aty duke ngrën gështënja. Po, edhe... Po, qafë, po, burë, i plasit trapi... Putini se logarit fare Shqiprinë o burë me i këtë. Po ti ashtu thua, nuk e logarit për Shqiprinë, po e logarit se ka folur disa herë për Shqiprinë. Po qa ka folur për Shqiprinë? Ka thënë që janë ca atje që janë. Po ka folur, po folur edhe këshillën e sigurimit, ju se qoni jetë vogël fare, dhja po... Po se Shqipria kërkoj atë... Për Kosovën ka folur. Shqipria propozoj. Shqipria propozoj. Po mëse beka i vogël si një madhe Shqipria. Po i më kështë ashtë që se... Jo, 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 qështë ashtë. Do me thënë
Ti... Edhe Kosovën e ke aty, Kosovën. Po pse ja të them atë dy gjëra, dy gjëra. Ushtarakët e Zot. Ka kam unë dy gjëra. Një, një, e para. Në qoftë se shërbimi informativ shqiptar, policia shqiptare nuk nxjerrin prova, prova konkrete që Putini ka dhënë lek për të bërë këto protesta të rrezojnë Ramën, unë s'kam se ta besoj se më duket traplik. Pik. Po e dyta, ja ta them unë. Po ti sa e the? Unë thash. Po ti e thella. Ky thash. Ti the do të nxjerrin gështënjat me duart e tjerëve. Jo, i shkon për Putinit. Po lere ardhani, unë kam unë tem për Berishën e Demetën. E dyta. Ata nuk duhet fshihen them unë pas këtyre protestave. Ata nuk duhet fshihen them unë pas Putinit, ata këta dy. Nuk do të fshirë të fusin elementet tyre, ta degenerojnë protestën e të më largojnë mua. Se kanë degenerojnë protestën fare, se ka qenë protesta me bukur. Ka qenë protesta me bukur. Dakord, nuk është e vërtetë. E dyta, kjo është më e rëndësishmja. Po kjo është kjo që ke gjë juaj se dhe bëni më të bukurat e kur vjen problemi i qoni madhështore 10.000 veta. Ore ka 3 milion shqiptar, janë 1 milion në Tiranë. 10.000 veta të pa organizuar janë gjë e madhe. Po mirë, më mirë, po nuk se organizon një parti. Po ti je i kujdesshëm, edhe një protestë. Po ti je i kujdesshëm. Të dalim me dorashka. Po mos futesh element të tillë në këto protesta. Po sa do t'i bësh Petrit Vasilit që të futet aty tani, se nuk e përzot. Po e përzemër, marr mikrofonin e them këtu ka hardhur e ky. Ky është kriminali që ne i ka bërë neve faktikisht këtë katrahur me pasurinë kombëtare edhe vjet për fiton. Edhe largoi. Kur protesta nuk është organizuar, nuk mund të dal diku se të thotë Petrit Vasilit. Ai qytetari i Republikës është. Unë i them, ç'është burrë i ka dy që do të thoja. E para, e dyta që është më e rëndësishme nga të gjitha. Me që the për Ramën. Është totalisht sylesh. Ja, këtu ta kapi kamera dhe nuk kam ashtu fare. Pse? A kishte informacion që do bëj luftë? A ka qenë në tav, sepse shkoj në Washington, apo së shkëshu? Shkoj në Washington? Foli atje, që do dilte Shqipëria për të që gjë e madhe? Jam me ty. Spo të eqë presja. Ose ju më kësaj, kjo është një sekund, e madhe, një sekund, sepse ja. Asë një nuk e dinte që do përëndimi beson të që do bejlu, përveç si e ka thënë Bideni, 10 herë haptazi, që do ta luftoj, që do futet, ajo, është të natas. Po, asë një nuk e beson të përëndimi. Po, që do me thënë tani presidenti Amerikës flet, se beson një dëpik, pasaj kur se beson presidenti Amerikës. Se beson një përëndimi. Ashtë, edhe i dajetishme. Pra, ka pasur informacion, informacion të klasifikuar, prej muajsh, jo tani, prej muajsh, dhe nuk ka bërë asë një veprim të vetëm për t'i para prirë, përshumë, është kryeministë të dore, në rrasë se betë luftë, që të ndodhi? Një pyetje që e bën edhe Kalamani 3 vjeqë. Thotë, po gjysh, po vdishe ti, ku do shkosh? Një Kalama 3 vjeqë. Pra një Kalama 3 vjeqë ka më shumë mëndë. Pa një sekonda një se më lërë të athem të se shumë e rëndësishme. Më thua një ma... Atere... Për bisi debat. Nuk më vjen zorë në kjo, absolutisht. Për kundrazi kam kënajsi. Por po them vetëm kaq, qeveria Maqedonase, e Veriut, ka një muaj që ka marrë vendimin që nuk do rritet asë një çmim. Ska që bënë kësaj, më dhjo mua. Do betonë, ata Maqedonësit kanë një legislatur tjetër, për do në legje tjera? Pikrish, se do të fëshja unë erion, se i muve tani, kjo është paraprilja. E keqja jon këtu e jon, e diku është e keqja jon këtu, e keqja jon, ta them dy fjalë vetë. A e mori masën? E keqja jon, e diku është e jon, ne, do më thënë, i dim të tëra gjerat, edhe kjo është e keqja me madhe jona. Edhe e që delat jenë protest një rrugës, a i di gjitha lojtë e probleme i distoj qeveri i di a i. Unë faktisht nuk i di këto që po thoni ju, që nuk mori as i mas, që nuk ka për as i përpjeke, që s'ka bërë. Qa mas e mori, se masat janë një gjore? Po këtë di unë se qa bërë në tjenë qeveri, nuk s'kam qenë mbledet qeveri, sërë burë të ti fletë. Ore, masat që me qeveria, duhet më preki muar, zotri, për të folin tim. Mos i thua i këshu në mënyrë të tijë. Po i thua kote, po e diti qatë diskutime kam bërë, po e diti qatë debate jam bërë. Po e diti, po e diti, në regu. Si ku e di unë? Po e dimo përse Maqedonësi ka një muaj që kanë marrë atë masë. Qa informacioni kanë ata? Po fletë kote këtë drejtë. Si po flasë kote? Kanë marrë masa që të mos rritet asë një qmimu shqimorë. Po si po vre flasë kote? Po ta japë tani ta shikosh me foto. Komplet jeni i listë. Jeni i listë. A, jam një i listë kur them të vërtetën. Një i listë 100%, për së thonë të vërtetën. Do me thënë qa është një i listë tu. Unë po të them, Rama s'ka marrë asë një masë, ti thua, jam një i listë. Po si është pas ka marrë asë një masë. Rama mori masa kur i vajti protestat e dritari, a kaq? Po lerë, o lerë. Nuk do të pranosh këtë gjë. Ky është një i listë. Vetëm tek çmimi që nga këtë gjë, aty. Po pse për çfarë ngritën atë? Vetëm to pas ka siguria kombëtare e këtij vendi. Unë isha për atë. Unë isha për çmimet. Nuk protestova. Nuk isha kundër përzimin e Ramës. Isha për çmimet. Për çmimet që u rrit nga 1800 pati 2800. Për këtë isha. Dhe nuk e kuptova pse ndodhi kjo dhe pse nuk u ul në ditën që ra. Kaq ishte, kaq. Ore çka kujtonte se pse organizoi protesta? Atëherë. Për mungesë koherencë komunikimi. Erion, për edhe për të qesuar pak gjakra.
Vëmë së kemi të të qëtë jemi? Jo, për që suar pak gjakrat e debatit. Rama edhe ka faj edhe s'ka faj. Do me thënë, rritja e çmimit për një dit, unë e mirë kuptoj. Pse e mirë kuptoj? Çdo provus, çdo, më falë, tregtar, nuk luan dot me çmimin që ishte, po luan me çmimin që ka. Pse, po ta them? Në qofë se nafta sot është 1900, unë e traktoj me 1900, por vajti në burs me 2400, po flasë me lekë shqiptare. Ai nuk mund ta shes rezervën që ka me 1900 se s'ka ku gjen 500 lekshin e diferencës. Detyrimisht duhet ta shes me 2400 në mënyrë që të blej naftë tjetër me 2400 në treg. Pse që e kjo rritja, sepse dhe unë revoltova, pastaj duke parë mekanizmin e kuptova. Ka mekanizma tjerë, se vetëm ky. Si? Ka mekanizma tjerë pritjen e çmimit. Prit. Pse që kjo rritja në 2700, shkoj për një moment, ka shkuar punorë, shkoj së ramë një herë. Sepse, asnjë nuk mund ta parashikonte se sa do shkonte në bursë. Dhe këta luajtën me çmimin, rritën çmimin që ta çojmë çmimin e shitjes në nivelin që do na duhet për të bler, për të bërë blerjen. Kjo ishte ideja. Tashti, rezervat strategjike që quen. Që janë rezervat strategjike? E pare punës t'i sketa kata bësh si që bënte Enver Hoxha, ku edhe në Karaburun ke pasur tunelet të tëra me benzin, të cilët ndroheshin, po troheshin. Ligje është? Po, ishin të detyruar. Ti nuk e ke. Rezervat shtetërore harroje ka vite që janë harruar që kisha ushqime të tëra. Dakor. Për qa është rezerva strategjike? Rezerva strategjike është... I kërish për këtë? Ja, për këtë është? Jo. Nuk është për këtë. Po për këtë është? Po pritë të ta themë, nuk është për këtë. Rezerva strategjike përdoret vetëm në momentet kur ti futesh në luftë vetë. Po luftë? Jo, nuk e në luftë. Po pse e përmend pastaj? Po pritë pra, pra. Kur ti futesh në luftë vetë dhe kundërshtari të bombardon portet dhe aeroportet dhe pikat e kalimit kufitar. Në këtë moment, ti duhet të kesh, po më qëmë mua, se di këtë punë. Përdoret vetëm atë, përdoret edhe për raste, edhe për raste të tjera. Jo, jo, nuk përdoret një sasi shumë e vogël kur bie tërmeti sa për t'i çuar, por problemi është që ti duhet i kesh këto në mënyrë që të mbulosh nevojat e luftës dhe deri në momentin që të sigurosh rrugët alternative nga do futesh karburantet, ushqimet e njëjtën ose të riparosh portet ose të sigurosh mbrojtjen. Kjo është rezerva strategjike për kohë lufte të cilën ti nuk mund ta futesh në lojë për këtë rast, për të ekuilibruar çmimin, sepse po të themi gjë tjetër. Në qovë se ti do të afutësh në lojë tashti, mbas një muaj të sulmon Serbia, me qa do t'i përgjigjesh? Skepra, pra ndaj po të themi që kjo trektarët në këto momente janë të detyruar të losin me çmimet e bursës. Po, bëri një hap shumë të mirë që ju vendosi një kufi tavan atyre, ku mund ashtu. Pse do thua shti? Sepse, është i nevojshëm së pari nga ana psikologjike. Por në momentin që ty nafta në bursë shkon nga 119 dolarë në qofë se është barila, Brent, po. Të shkon 180 dolarë. Që do i thua është këtë traktarit? Do të ashesë është prapë me 2107 lekë? Jo, a i vëtë qelë, sa të thotë. Miru pashë më falem derit, unë s'kam lekë, thotë të plë, të diferencës. E falimentove. Pra ne po të thepë, a duhet një kontrol i vazhdueshëm? Po, pa tjetër që duhet kontrol i vazhdueshëm. Unë nuk arritë të kuptoj, pse është rritur çmimi vajt me dy fish. Pse janë rritur disa çmime që ti nuk kanë sens fare. Gjithë. Bulmetin ai ditëziu e çon nga 1200, 1500, inshallah e lë 1500, se s'ka ku ndjer, ëh. Po janë kosto për familjet ose se pensionet nuk u rritën në të njëjtën mas. Një ndërhyrje të vogël. Jam dakord këtu. Një ndërhyrje të vogël. Jo, thjesht doja të sqaroja anën teknike, sepse ka ardhur rritja e çmimit, pra është kjo që po të them. Asnjë tregtar, shiko, po marrim Dritanin. Dritanit e ka bler këtë naftën me 100 lek. Dhe ti i kërkon në momentin që ka shkuar 150 lek, më thua shite prapë 100 lek se ti e ke bler 100 lek. Dakor, do ta shes 100 lek unë këtu. Po ku ti gjej lekët e tjera, këtë 500 lek shin tjetër që të blej me, sepse ka vajtur 150 lek nafta aty. Ku do ta gjej këtë 500 lek shin tjetër? S'kam ku e gjej. Atëherë unë po i vë kyçat. Prandaj unë këtë naftë duhet ta shes me 150 lek në mënyrë ose 152 që të kem 2 lekshin fitimin tim, po flas gjithmonë me. Di kur vi nafta që është bler tani? Kur vjen? Kur vjen? Kur ka ardhur? Maj. Para 2 muajsh. Po. E lëm para 2 muajsh që ka ardhur? Po, them se nuk ka efekt të menjëhershëm, nuk është ka. Patjetër që e ka. E di pse. Po e ka. Domethënë, po ja pra pikërisht këtë të shpjegova. Në shumë vende të tjera nuk ndodhi njëti efekt. Pse s'ndodhin në Kosovë? Njëti efekt. Atëherë. Pse s'ndodhin? Morën masa ata.
Po pra morën masa. Ideja ti që s'morën masa. Një ditë ishte më. Një ditë ishte edhe këtu në gjashtëmim. Po jo një ditë, po një ditë u bë panik jashtë. Po mirë, po një ditë ishte më. Po mirë, po e ditë sa zgjat i rritja çmimeve? Në Kosovë u rrit më. 3 ditë zgjat. Më fal, ti e di. Po rrit jashtë çmimeve 2-3 ditë zgjat. Po ndalon rritja çmimit? Jo, tani ka rënë. Jo. Ka rënë më. Po e di pse? Ka rënë. Po e di pse? Sepse prokuroria italiane hap jetime. Që të gjithë. Ja këtu më ri. Po këtë po pra tham në një vendim. Një sekond. Këtë tham. Domethënë kjo gjë. Dhe mos harroj një diçka që ka një pjesë shumë të madhe të furnizimit me naftë. Italia e ka firmën shtetërore publike. Dhe këtu hajde jam dakord me ty un, atë ballshim se ajo është pika e dobët e më ai ballshim pse u shkatrua. Po pikërisht. Tu jam dakord me. U zhdukën gjurmët e krimit. Po, u zhdukën gjurmët e krimit. Jam dakord me ty un. Kjo është ka domethënë ka një pjesë të madhe e ka publike. Mos harrojmë edhe diçka tjetër që Italia ka edhe rezerva strategjike që neve nuk i kemi. Pse? Sepse shteti këtu të neve hoqë dorë nga gjithçka. Ky është budallëku i madh që neve nuk kemi sot, të duam që të çojmë ushtarët në luftë, neve jemi të detyruar të çojmë të furnizojmë te pompat e benzinës, më keq se Putin që i mbet tanket në Ukrainë. Pikërisht, po Roman, e këtu do të thosh, domethënë kjo ka një përgjegjës, domethënë ka përgjegjës sa kjo punë. E pikërisht për këto ngrihet, jo më jo vetëm ai, e të tjerët. Edhe të tjerët kanë pasuar. Në rregull. Jo, në këtë që kanë pasuar. Po këtu çështja është edhe një problem tjetër, që e kemi defekt serioz të shoqërisë tonë. Shoqërisë tonë. Ne flasim gjithmonë për oligarkët e mëdhenj të naftës, të ndërtimit e tjera me radhë. Po nuk flasim edhe për oligarkët që përpunojnë opinionin. Nuk flasim për oligarkët e medjave. Në çfarë aspekt? Kanë filluar të thënë po blejnë televizione, mos e. Në aspektin, po pikërisht, në aspektin që në një situatë të tillë ai fjala e protestuesit është e fuqishme, fjala e protestuesit zë vend dhe fjala e protestuesit të merr me të vërtet prej zverku si kryeministre të rrëzon për tokë, kur atje ai vete me një mendim të pjekur po pra, ekonomik. Po, kjo kur bëhet një debat, kanë qenë tiu prandaj edhe Rama u shqetësua. Kur bëhet një debat nëpër studio të ndryshme pra, e kur specialistët do të mirë të vendit, ekonomistë më të zotë vendit, të thonë, kjo nuk mund të ndodhte siç ndodhi sepse po të bëjë këtë veprim, kur nuk do të dilte kjo rritje çmimi, atëre opinioni e kupton. Edhe unë pasaj bëjmë shumë i ndërgjeshëm dhe shumë i përgjeshëm që këtu ka diçka me të vërtet që e shkelur nga ana e qeverisë, edhe qeveria pas ka shkarën, si kurse, them, ka disa borde, ka disa autoritete në këtë vend, që marrin rroga nga më të majmet dhe që qojnë më shumë për të bërë nderin për votat e shumë ta që ke sjell, po jo për trurin që ke për ta drejtuar atë sektor, ata i marrë, i mbledhe dhe i them, kush abuzoi në këtë situatë? Kush e qoi, domethënë, këtë rritje që nuk duhet të ishkaq, po duhet të ishte më vonë. Dhe më një herë futet në veprim edhe organi akuzës, futet në veprim prokuroria, futet e tjera fillon hetimin. E po ç'i ndodhen këto? Mirë, po s'ndodhi, nuk ndodhin sepse ne edhe kur vemi në këto studio të gjitha, ne marrim atje dale marrim ata gju Berishën, gju Ramët edhe gju Ilirët. Po palët edhe ky edhe 30 vjet ngjelim me këto. Po nuk ka një gju shqiptare, nuk ka një gju e halleve të popullit, nuk ka një gju shqiptare, nuk e kinez. Ti shqiptar, unë shqiptar, do të themi mendimin tonë. Po rregulla e tham, po e themi këtu në këtë, po. Po mirë, problemi është që unë nuk flas vetëm për një media. Ti vjen përgjegjësi për vete, unë flas për mediat, edhe mediat kombëtare, të gjitha. Unë nuk mbaj përgjegjësi për mediat. Flas vetëm për vete. Fryma e tyre është flas vetëm për vete. Komplet për ta mbajtur stagnacion, për ta mbajtur tek opozitë. Për ta mbajtur tek opozitarizmi, rruga qendrore edhe përjetoi. I shkon një çik mainstream, ti që gjëja më e thjeshtë është analistët që paguhen nga këta, të shiturit, të lëpirësit e njërën e tjetër. Po s'është problem për shpunë të qaqana, ja për më duhet në e për një produkt. Sta ka mbyllur njëri kohajën këtu? Po ju më ju nuk them për këtu. Këti. Jo, në regu. Po nuk e gjeti në x vënd e gjenë në y vënd për të folur. Po mirë, po është problemi, jeni të pakt. Edhe zerat tilë, si zeri juaj, si dikur në një vend tjetër, mos i përmbend se bëj reklam, e tjera janë jashtëzakonisht pak. Këto që janë kombëtare dhe që këto që kanë përbër frym deri më sot dhe që opinioni mendon se këtu do ta gjej edhe të vërtetën, këto janë bër palaço.
duke filluar me Klanin e duke vazhduar me të tjera Top Channel, emisione e tjera me radhë, duke qenë një situatë tillë që ato mbjellin vetëm një lloj përçarje, mbjellin vetëm frymën e vjetër të politikës, mbjellin vetëm atë situatë tillë dhe protesta edhe edhe kisha dhe xhamis janë ato që të mbjellin paqe kështu. Atë e bëjmë emision debat, un kam shumë qejf kur vjen në emision se bëjmë debat. Po debat. U kam kënaqur më se bëjmë debat. Po debati ka një debati ka një logjik, debati ka një ligjësi. Jo s'ka, debati është shkëmbimi desh, kaq. Më shumë se ka qa ligjësi. Po dakord jam plotësisht, po shkëmbimi desh nuk do të thot, shkëmbimi desh si që bën atje të ka i emisioni dje, jo më larkë, që flet edhe thot, Zelinski thot e shkrimin e lufte, Zelinski thot si që fut, a je futin luftot atë, ky, që është ky i rrjedhur i na trut atje që na thoshte mos bëni dhe vaksinat e tjera. Po element kësaj natyre kur jenë ko lufte, këto nuk lejohen, element tillë futen burg më njëherë. Pse? Këto janë kulmi i krimit të luftës. Si mund të flasësh me këtë gjuti e të bësh kriminal heroin edhe të bësh hero kriminalin? Ky është pluralizëm. Jo, po kjo është pluralizëm, kjo është krim. E keni gabim shumë. Prandaj bëni diferencën. Jo çdo gjë, domethënë që nxjerr bardhaku jot që nga lejohet, jo absolutisht, fjalë e lirë, po jo krimi lirë, sepse duhet të ketë ndarjen, fjalë e lirë me krimin, duhet ka një hendek të madh. Se cili e shion si pas mërëzve? Nuk e drejtë. Atëherë, me qënë se jemi në minutat e fundit, na mori protesta, po nuk mëri goja para bërë një pyetje edhe politike të ju. Si duket kjo përplasja fundit, Berisha Luli, Berisha që do të marë PD-n, përplasja në zgjedhjet lokale? Isha në një emision me një mik, edhe tham, të lutem bëj një koment. Po edhe unë aq po kërkoj se. I theshun, po ti i theshun, kujton se komenti është një gjë kot? Jo, s'është kot, unë po ti komenti është gjë më e rëndësishme dhe këtu bashkohem me idejet. Po si tha Lenini, nuk kam kohë shumë të shkruaj shkurt. Po. Unë dua opozit. Pra, një opozit që bën opozit. Jo një opozit që i bën opozit vetes. Pra tregon fuqin vetëm duke bërë opozit brenda vetes. Kështu që do ishte gjë e madhe të jepja recetën atyre që bëni kështu apo jo punë demokratësh, unë dua. Shkoni pastroni halet tuaj një herë dhe pastaj hajdeni të pastrojmë halet e Shqipërisë së Bashku. Mbaroni çka keni me njëri tjetrin. E bukur kjo. Se keni idenë se çka duke bërë. Dhe kam edhe një akuzë shumë të rëndësishme për këtë. Unë përgjithësi nuk pëlqen militantizmi politik, ky e di shumë mirë. Drejt, po. Më pëlqen qytetaria, dhe këtu i jap të drejtë Idajetit, tek ajo ndryrje e vetë. Nuk më pëlqen se janë shumë të verbër, e kupton, kjo militantizmi është i verbër. Do me thonë, kjo militantizmi është këshu. Ishte një grua dje, unë tha edhe po të më thotë Partia Socialiste varu, ndo varem. Në më kjo është militantizmi. Pas ka avancuar se dikur pranon të rinjtë dhe pavit dhe pavdrita. Edhe, këto, janë të gjitha bashkë. Tani, këto militantët e partizë, nuk e kam fjallën thjesht e ka i njeri u i thjesht, votusi i Mamurasit apo i Tepelenës, apo kush do që tjetë, po e kam fjallën për elitën drejtuse, pra gjitha i enturajji i njerëzve që votojnë, që janë për... Futen atje në Palatin e Kongreseve, shikojnë që aty ka njerëz që si janë demokrat fare, shikojnë njerëz, i shikojnë janë aty Duart Rokasin dhe pasaj pas tre muajsh, dali dhe thonë që ti e humës. Në me thonë, e votuan Lulin para tre muajsh, këto, elita aktuale e Partisë Demokratike, këto që dalin tani dhe bëjmë për, këto, e votuan. Duart Rokitën, ungritën, thanë, tani, i thonë, je humbës, ik, je bdoreqen, bëj, pra, ky është militantizmi, që nuk të lejon të mendosh, une, ky e kemi më kollaj, se ne, qa mendojme themi, nuk i përkasim një bindje të caktuar. Asë intereson ta mendosh gjatë politikisht. Asë nuk intereson fare, mua më erdhi e thash, nuk ka asnjë gjë. Por të vit turp atyre militantëve të Partisë Demokratike, që e shkatruan Partinë Demokratike duke hedhur fajin vetëm elitës. Pra, Luli e ka fajin që prishi PD-n, jo se ka fajin Luli. Deri në 5 mars. Jo, as deri në 5 mars. Jo, deri në 5 mars ishte më i miri. As më përpara, po. Ja pra. Le thoshe njëra Lincolni. Po, Lincolni Leshit. Pra, të gjitha këto janë që duan pa tjetër të gjenë një njeri që t'ja edhin fajnë. Shumë, tani që më shojnë mua, ma e fajnë mua, unë jam i Soros, unë jam Pler, jam Qelëcir. Pse? Se u them të vërtetën. E vërteta është që ju, drejtusit e Partisë Demokratike, të gjithë on blok, gjithë,
E vrat Partitë Demokratike, s'ka më. Për mua tani s'ka. Më vonë shikojmë, nuk e di çfarë do bëni, do themeloni, do puna juaj. A qëndon dashkon? Do për ç'a opozitem ku është se ky thotë që Saliu, ç'a sa ku i ke valla? Ku i ke mo, ku i ke? Ç'a opozite po bëjnë? Ku i ke? Që është Saliu është ka pesh. Po s'ka pesh pra nëse atëre shiko. Me ç'a fitoi Rama kësaj radhe këto pesh? Peshë të keqë se ka. Me sa fitoi? Me 10%? Me rezervat. Me 10%? Po. Pra, që ku janë ata 9-4%, 5%, ku janë? Do të thonë nuk arrit ta kuptoj ku janë. Domthon, demokratët e rëndësishëm duhet ta kuptojnë që nuk janë në gjendje të bindin demokratët mor vlla. Demokratët, pra demokratët lart të kuptojnë që s'po bindet dot demokratët. 410 demokratë që votuan në 2 në prill nuk votuan këtë radhë. Po ç'a? Kjo është shumë e rëndë. Po kjo është e rëndë. Kan faj, kush ka? Un kan faj, mos jam as. Domethënë që edhe në prill ata patën rezultat shumë të dobët. Mund të ideja të më vë fajin mua që kam një mendim për këtë. Ky është mendimi im. Asaj që më shikon, s'mund ma vërfajnë mua. Pra, e mbylla, kam një akuzë të rëndë për demokratët. Një, pse se zbatoni statutin gjatë gjithë kohës, mor zotri, po vetëm kur ju digjeni. Po kur digjen, duhet të zbatojnë statutin. Po statuti zbatohet për ditë. Pse lini shance dhe shance dhe shance dhe shance? Orë na iku jeta, e kupton, iku flokët këtu. Iku jeta. Ne nuk do presim sa t'ju ngrefet juve, edhe të krijoni një gjë shumë të madhe. Iku mandati 4 të zotri, 3-ti mbaroi, iku i 4-ti. E shikoni për 5-tin tani. I 4-ti iku kështu siç janë këta. Po e them sinqerisht këtë. Prandaj, pse më pyete Berisha, mund s'kam asnjë recetë as të ria se nuk më intereson fare. Mua më intereson këto gjëra. Ç'a do bëhet me Shqipërinë? Kjo është vërtet. Po ja pra, Rama nuk ka asnjë lloj opozite në që ta korrigjoj. S'ka vaj argëtohet me veten e vet. Ai jo që ta rrezikoj të marr pushtetin, po as që ta korrigjoj. Do me thonë, e si ku të themu që protestat e ka organizua Rama, ka mundësi që të mos e kem gabim. Ka mundësi. Po do më zonë. Mund mos e kem gabim. Tani, problemi është këtu. Jam plotësisht dakord me analizin që bën edhe komentin e Erjonit. Do me thonë, në atë linjë jam edhe unë, por do të thonë një gjë që nuk është problemi se e bëjnë një gjë të tillë se nuk i dinë gjërat ose nuk e njohin statutin e tjera me radhë. Unë vlerësoj që aty brenda ka një bërtham mafioze e cila çdo gjë ka të planifikuar. Madje të planifikuar edhe me gjëra më në detaj. Bie fjala, nuk u lan kot zgjedhjet në 5 mars. Nuk u nxitën kot, nuk u nxit kot Ilir Meta që tani është momenti lëri zgjedhjet. Kur përplasja e të dyve këtyre Berishës me Bashën ishte në shkallën sa morën dhe varet e tjera me radha, atje me qysqit e zjarret e flak për të marrë Selin apo për mos alën Selin dhe për ta blinduar Selin. Nuk ishte rastësore edhe ajo grupimi i tyre edhe që gara nuk u bë për të fituar bashkitë e djathta. Por kush do marri vota më shumë se sa Basha, me qëllim që nesër të justifikojmë të marrim Selin, të marrim partinë e tjera me radhë. Domethënë, nuk do ta çonte garën elektorale, në një garë elektorale për të fituar bashkitë në një garë që kush do për të rrëzuar, domethënë, Bashën. Dhe këto gjëra ishin aq në detaj sa edhe deputet të Partisë Demokratike, të cilët ishin Gjoja Besnik të Bashës, ata donin një mana për të bërë trana. Edhe manaja atyre ishte, po humbëm neve, tjetë dalim me vota më pak, atyre ne do t'i themi një hap ose dy hapa mrapa Bashës. E kishin gati, do më thëmë, këtë loj strategjie. Ishin gati, do më thëmë, të pregatitur e kishin një gje. Tani, cila do t'ishte zgjidhja? Vendi ka ngelur, është e vërtet ka ngelur pa opozit. Dhe një vend pa opozit nuk është problemi për të bërë teori, po është një vend i vdekur. Edhe qeverisja është e vdekur. E vdekur sepse s'ka opozit. Dhe një qeverisje të cilës nuk i thua, ja, këto që themi ne, këto du t'ja thoshe opozita qeverisë dhe duke ja thënë opozita pastër e shkencërisht e teknikisht e ligjërisht e tjera, atëre populli pasaj e shikon që mendimi opozitës është me të vërtet përparimtare dhe të sulëm të mbështet, kurse në rastin konkret, do më thënë, a i është komod sepse se ka këtë opozit, po është komod në pikpamjen
individuale, mistrecore, jo kombëtare, jo qeverisë e tjera, se ai është, domethënë, njeriu që duhet ta, domethënë, duhet të ndihmoj për ta forcuar opozitën, në rast se me të vërtetë është i përgjegjshëm ndaj popullit vet, kombit vet e tjera, dhe jo ndaj vetëm interesit vet. Në një situatë të tillë, pra kur nuk e ke këtë lloj opozite, atëherë ti tani duhet të jesh i orientuar sakt. Kur them ti, e kam fjalën për ata demokratët. S'ka nevojë për mendimet tona ata, e për mendjen tonë, se kanë mendjen e tyre, e do bëjnë sipas mendjes tyre ata apo skenarëve që kanë përgatitur, por gjithsesi un po të isha brenda, atje çfarë do bënja. Punën e parë duhet distancimi 100% i të gjithëve pa përjashtim nga Berisha. Është non grata. Ky njeri nuk duhet të ketë me mori... Ky njeri nuk duhet të ketë me punë me Partinë Demokratike dhe kjo ti thuhet edhe nga antari më i thjeshtë i Partisë Demokratike, ti thuhet zotrim mos na mba peng me. Pse? Jemi të bindur 100% që me ty ne nuk vim kurrë në pushtet. Pse? Se në pushtet pos patë mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nuk vjen dot në Shqipëri dhe këtë e ka treguar historia jote personale, që kurrë nuk vjen në pushtet. Në 22 mars të vitit 1992, në rast se nuk do të kishe në krah ambasadorin amerikan dhe mbështetjen e plotë të James Bakerit që të erdhi në sheshin Skënderbeu ata hapur, që ti duhet të vish në pushtet dhe përjedhoi derisa nuk na bie kurrë në pushtet ti, largohu ti, ik ti këtej ti. Ti thuash në këtë moment Bashës, bëj një hap mrapa për mendimin tim, thua për mendimin tim i thua Berishës bëj një hap para. Okay. Edhe duke i thënë Berishës bëj një hap para, kjo do të ishte, domethënë, katastrofë. Përjedhoj, unë po të isha si Basha, kur nuk jepja dorëheqjen, derisa të zgjidhet një herë përgjithmonë problemi i Berishës. Kur zgjidhet një herë përgjithmonë problemi i Berishës, që ai ikën atje ku ja kanë dhënë vendin edhe të vej i vdekurit tek të vdekurit, atëre Basha duhet të hapi rrugën pastaj demokratizimit asaj partie dhe ka elemente si merr frymë fare, si merr frymë fare. Kaq. Okej. Okay. Avokat, faleminderit që ishe sot me mua. Faleminderit për ju. Kristo, faleminderit që ishe sot me mua. Naisia ishte veçanërisht e imja në këtë emision, kaq të ndezur. Faleminderit juve që na ndoqët, rishihemi nesër. Natën e mirë.